Ashtu si që kishin paralajmëruar, punonjësit e galerive të hidrocentralit të qafmollës në Imerdit vijuan sërish protestat. Ata blokuan hyrjen e zyrave qendrore të firmës që po ndërton këtë vepër ujore. Të revoltuar punojësit tregojnë për rrezikun me të cilin përballen duke punuar në këto galeri, ndërsa kanë parashtruar edhe kërkesat e tyre. Na jeni kandidat për Bashkimin Evropian, kush ka kë mundi në Shqipëri? Protestojmë ket siguri, rritje page, ulje orari, lidhja kontratës kolektive. Asti përgjigje deri në këtë moment nuk ka për tragjedinë që ka ndodhur. Gjatë kësaj distance 1 kilometër gjys, ka mbi 5-6 pika të rrezikshme që nga momenti në moment shemben. Injeksionet e bulonave vidave të injeksionet që përdoren për me maj gur, do me thënë janë pa injekcion, pa qiment. Protesta punëtorëve është mbështetur edhe nga sindikata industrisë. Kreu i saj Taf Koleci ka bërë thirrje qeverisë që të reagojë përballë këtij skandali dhe të ndërmjetësojë në realizimin e kërkesave të tyre, ose në të kundërt do të ketë përshkallëzim të protestave. Problematika e punojësve është sepse ka 3-4 muaj që këta nuk ju kanë dhënë pagat. Nuk kanë rrobat e punës. Nuk kanë vegla pune. Punojësit punojnë më zgjatura 12 orë, që është në kundërshtim me ligjin. Dhe nuk paguhen. Asnjë nga punëtorët nuk e di se ç'është kontrata e tyre. Ne tani kërkojmë që të lidhet kontratë kolektive sipas kodit të punës dhe të shkurtohen orët nga 12 orë të shkojë 8 orë siç ka kodi i punës. Protestat nisën më njëherë pas incidentit në një prej galerive të këtij hidrocentrale ku humbën jetën 3 punonjës, por ende nuk ka asnjë version përfundimtar për shkaqet dhe përgjegjësit e këtij incidenti tragjik.